Bashkive në vend u mungojnë fondet, por edhe specialistët për menaxhimin e pyjeve, detyrë që u është vendosur që prej 2014-s me reformën e decentralizimit të kësaj pasurie kombëtare. Sot në të gjitha njësitë e qeverisjes vendore është punësuar vetëm 2/3 e personelit të nevojshëm në këtë sektor. Sipas drejtorit të analizës së performancës në Agjencinë Kombëtare të Pyjeve, Kliti Starja, edhe brenda kësaj shifre jo të gjithë janë të këtij profili. Vrej me keqardhje që nga 900 specialistë që duhet kënë të punësuar të gjithë bashkitë e vendit në sektorin e pyje, për katës që ka çdo bashki, sot kemi vetëm 580 punonjës. Dhe për më tepër, këta 580 punonjës nuk janë të profesionit. Këtë mungesë të theksuar të specialistëve Starja lidh me mos interesimin e të rinjve në vite për të ndjekur studimet në Fakultetin e Shkencave Pyjore. Kemi edhe mungesë interesimi të brezit të ri pranë fakultetit të vetën të Shkencave Pyjore që ndodhen në Tiranë. Dhe mbase kjo lidhet edhe me mos bërjen e qartë të politikave të punësimit të vendit, pra duhet bëjmë edhe një shtys të tillë që breziri të fokusohet në këto profesione. Sot në Shqipëri vetëm rreth 15% e pyjeve kanë moshë të pjekur dhe janë kryesisht ata të zonave të mbrojtura. Pjesa tjetër i përket grup moshës 20-40 vjeçare, të cilët nuk mund të shfrytëzohen.